dashur miq. E kthyer në një shkretëri desh e mbetur rrugëve pa leadership dhe pa kurrë far programi. E ka ndisur një grupim politik që e kalon çdo ditë duke shpifur që të friksoj sa më shumë shqiptarët për drogën, ilaçet, ushqimet, maturën, plerat dhe çfarë të dalë përpara. Partia Demokratike ka marrë përsipër të bëjë për publikun rolin që Gogoli luan për fëmijët. Në botën e qytetëruar, dallimi mes plerave që digjen apo groposen dhe mbetjeve të konsumit tonë përditshëm, të cilat riciklohen për të mbrojtur mjedisin nga ndotja, duke u rikthyer në prodhim me një përfitim të madh ekonomik, është një dallim po aq i qartë sa nata me ditën. Këtë dallim e ka të qartë tani më dhe shumica dërmuese e qytetarëve shqiptar. Mbase kjo ishte dhe e mira e madhe e debatit të këtyre ditëve, i cili kapi kulme alucinante për shkak të orkestrimit politik dhe mediatik, të një përpjekje shumë gjallëzore për të friksuar njerëzit përmes një alarmi krejt fals. Ne nga ana jonë, siç ke vepruar deri më sot, me qartësi, vendosmëri dhe mund të madh për të pastruar sektorin e energjisë nga hajdutria e nga borxhet, për të pastruar borxhet e fshehura sa një mal që qeveria e vjetër i la në kurrizë Shqipërisë dhe për të hapur rrugën e rritjes qëndrueshme ekonomike, për të pastruar rrugët e të ardhmes së vendit tonë nga epidemia e ndërtimeve pa leje, për të pastruar sistemin tonë arsimor nga qindra tekste të ndodhura prej banalitetit pa dijes, nga kanceri i korrupsionit në emërimin e mësuesve, nga universitetet që shisin diploma po nuk jepin kurfar dije dhe me radhë, për të pastruar kanalet ujitse të bllokuara nga plerat e një çere këshepur që kanë përvluar dhjetra mijëra hektar tok buke dhe rënuar dhjetra e dhjetra mijëra familje në fshat nga mungesa e ujit në parcelë, për të pastruar vetë policinë e shtetit dhe shtetin tërësi nga një pislëk kanceroz që kishte bllokuar plot e plot rrugë frymarrje të sistemit tonë të organizimit shtetëror, jemi shumë vendosur të pastrojmë Shqipërinë edhe nga plerat, nga mbetjet dhe nga kultura e vjetër e mos respektit për mjedisin e përbashkët që mbeten ende pa dyshim një ndër problemet tona të mëdha në rrugën e ndërtimit të Shqipërisë së gjeneratës tjetër. Legjislacioni i ri që Kuvendi miratoi javën e shkuar për listën e importit të mbetjeve të riciklueshme, sot për sot më e kufizuara listë në rajonin tonë dhe në Europë posa po, është një hap i domosdoshëm në drejtimin e dur për një Shqipëri më të pastër. Më duhet ta pranoj se nuk kemi bërë sa duhet dhe me kohë për të informuar qytetarët mbi strategjinë e kësaj betejë të re dhe të madhe për ta bërë më të pastër Shqipërinë. E kam vërejmë i keqare të ditë se konkretisht ka një munges të madhe informacioni mbi dallimin thelpsor mes plerave që nuk i duen dreqit dhe që i duen asgjësuar dhe mbetjeve të riciklueshme që janë lënda e parë e ekonomisë së gjelbër dhe ndjej përgjegjësi për këtë. Ashtu sikundër duhet të nënvizoj se jam dhe jemi të gatshëm të diskutojmë sy-në-sy për përmbajtjen e legjislacionit të ri me çdo ambientalist të keqkuptuar por të sinqert në shqetësimin e vet. Por njëkohësisht as nuk ka kthim mbrapa dhe as nuk ka hije dyshimi se legjislacioni i ri hap qartësisht e zeza mbi të bardhë një kapitull të ri për Shqipërinë e gjelbër gjeneratës tjetër. Spari legjislacioni i ri e blindon pozicionin e qartë shumicës sonë dhe të gjithë shqiptarëve të arsyeshëm lidhur me importin e plerave nga jashtë. Importi i plerave nga jashtë është rrepsisht i ndaluar, sepse në ligjin e ri është e shkruar ajo që ka nuk ishte e shkruar në ligjin e vjetër. Në Shqipëri ndalohet djegja apo groposja e mbetjeve të importuara. Më qartë se kaq, nuk e di, po nuk duket se ka. Së dyti, legjislacioni i ri shpëton industrinë e riciklimit nga një falimentim që do të ishte katastrofik, jo vetëm për ekonominë dhe për mijëra familje që ushqehen
me punën në këtë industri. Saktësisht 3273 punonjës në fabrikat e riciklimit që paguajnë taksa dhe janë të siguruar dhe rreth 30.000 tjerë vetëpunësuar që mbledhin betje të riciklueshme në qytetet, në rrugët, në kazanat e vendit tonë. Por është në radhë parë katastrofik për mjedisin në Shqipëri një falimentim i tillë, sepse në këto fabrika do të mbledheshin apo do të spostohesh në vendet e tjera të rajonit 120.000 tonë betje që sot mblidhen në vend nga rrjeti i grumbullusve dhe riciklohen po në vend kryesisht për eksport, do të mbledheshin rrugët tona dhe do të rëndonin te masë situatën as pak të lehtë të fushave të plerave pranë qyteteve. Ja pse them vazhdimisht, jo vetëm që legislacioni i ri është baza e një Shqipërie më të pastër, po nëse bllokimi total i importit që ne e bëm me vetdije në 2013 do të vazhdonte të ishte total, Shqipëria do të ndodhej keqas nga falimentimi i kësaj industrie. Së treti, legislacioni i ri, ndryshe nga ligji që anuluam, nuk e lejon dhënien e licencave për importin e mbetjeve të letrës, plastikës, aluminit apo drurit, sepse këto janë që importohen, nëse kërkuesi një licence nuk ka fabrikë riciklimi. Dhe jo vetëm kaq, por instacioni i ri ndalon fabrikat e riciklimit të importojnë më shumë se sa kapaciteti i tyre teknologjik. Mos harrojmë pra si çast, këto mbetje janë lëndë para që rifuten në prodhim dhe blien në bursë, njësoj si druri, kafja, sheqeri, emerald, që do thotë se asnjë fabrikë nuk ka arsye në botë të blej më shumë se sa që mund të përpunoj. Skatërti, legislacioni i ri përcakton vetëm deri në 3 pika doganore për importin e tyre. Dhe kush kujton se tilla lëndë parë mund të bëhen mbules për të kaluar lëndë të rrezikshme, duhet më falë, por nuk di çfarë flet. Jo vetëm sepse sot doganat tona kanë një vlerësim nga Komisioni Evropian për bazën e analizës instrumentale të riskut, që nuk e kishin në vitin 2013. Jo edhe vetëm sepse sot në pikat doganore ku ndërlejohet importi i këtyre lëndëve të para për prodhim, janë instaluar skanera super sensitiv të teknologjisë lartë, që detektojnë çdo lloj lëndë të rrezikshme në përmbajtjen e të gjitha mallrave që hyjnë në Republikën e Shqipërisë. Por radhë parë, sepse biznesi i mbetjeve të rrezikshme në Europë nuk bëhet përmes kanaleve të kontrabandës, por përmes ligjeve dhe marrëveshjeve të njohura ligjërisht. Dhe spesti, të gjitha subjektet e legjislacionit të ri nuk importojnë dot asnjë lloj lëndë të parë nga jashtë pa pasur autorizim nga autoritetet shtetërore të vendit prej ku importojnë. Edhe diçka, në këtë debat fjala mafia u përdor fatkeqësisht më shumë se fjala pastërti. Për gjithë ata që se din, mafia është armiku më i madh i industrisë së riciklimit. Sepse mafias i duhen sa më shumë sa si plerash për të djegur apo groposur, duke marrë pagesën për kacin nga bashkitë për çdo kilogram. Nëse një pjesë e plerave del që s'janë më plera dhe hiqen në njan, si mbetje të riciklueshme, kjo sasi nuk shkon më në furra për të djegur, anë fusha për të groposur, po kthehet në prodhim. Kështu që mafia e humbet këtë sasi, bashkë me paratë që duhet merrte për azgjësimin e saj si plera bashkë me plerat e tjera. E pra, dashur miq, legislacioni i ri nuk është asgjë tjetër përveç se pjesë e përpjekjes sonë të sinqertë dhe të vendosur për ta bërë Shqipërinë më të pastër. Paralelisht jemi përgatitur dhe do ta nisim nga Tirana ndarjen e mbetjeve në burim, do të thonë në Kazan, për ta vazhduar me bashkitë e tjera të mëdha. Sepse është e qartë, dihet botërisht nuk është shkencë, mjafton pak informacion që suksesi i kësaj betaje varet në radhë parë nga gatishmëria e qytetarëve për të bërë partnerë të bashkive në riciklimin e mbetjeve, duke respektuar rregullin e mosheljes së të gjithave bashkë si plera po të ndarjes tyre. Reforma administrative territoriale na e hapi të rrugë, sepse me 400 komuna, me atë leshelik që gjetëm këtë përçesas që mund t'imaginoj. Ndërkohë që në rrugën e integrimit evropian, riciklimi i mbetjeve dhe import dhe eksporti lëndëve të listës gjelbër janë pjesë thelbësore e transformimit të një vendi nga kandidat në antar i Bashkimit Evropian. Sot riciklojmë vetëm 17% mbetjeve,
nuk është keq po të mendojmë se Italia në vitin 2004 riciklonte vetëm 18%, sepse e pengonte mafia natyrisht, po dhe pravomedia e madhe e organizimit të ndarjes së mbetjeve në burim nga vetë qytetarë. Sot Italia ka arritur 23% dhe duam të arrijmë 30% në vitin 2020. Prandaj leti lëm kazanin e tyre politikanët sharlatan që duan veç të helmojnë mendjen dhe shpirtrat e njerëzve dhe sharlatanët e mediave që ushqehen prej atij kazani. Dhe le të vazhdojmë të pastrojmë Shqipërinë me dashuri dhe me vendosmëri.